Në më s'kisha pa nërë. Po po se ajo e kuqe. Makaronat bardha u bën ngjyrosë, jo të kuqe tamam, që ti hedhësh, u bën 100 gram e 200 gram salcë të makaronat, që ta gjyna thash, ari, ta. Me rëmë shpia. Ne qa bo kjo këto më bërë se si të mbylli live-in? Që i ka thënë që ishin rëp TikTok-ut që bëjnë aty. E kupton, a këtu e ka forcën psikologjike Kosti. Këtu e që mbështetin të. Se çdo kush e ka forcën o fizikisht, o moralisht, ose është e ka forcën të pabesia, ose e ka forcën të burrëria. Çdo rob e ka forcën me sa për të vetën zemra. E kupton? Varet me gjak, varet me gjak. Varet si e ke gjakun, qa gjaku ke. Ky për shembull e ka pas familjen muslimane. Nonën edhe babën. E kupton? Edhe kur ka shku i vogël në Greqi, ka gjetë punë që atëherë ata i pronarë nuk e kanë ndru kurrë e fendigon. E kupton? U ka rrit aty. Ta i shpjegosh aty, u ka rrit. E kupton se më ka qenë që i vogël aty, që 13 vjeç, 12 vjeç, 13 vjeç. Kam atë pronarin, ku të zëbe, sot është 38. Sa i bie? 26 vjet. 26 vjet, ku të zëbe. Si arab qa bëhet. 26 vjet pronar. Ai fortë më rëmë shpia. Pa nuk o që ban më rëmë shpia, po mjel dele. A kupton, ka arrit një gradë më lartë. A kupton, e mi klen të zemra. A kupton, ku të zë be, ka punu, palesa, jo, bu, një 5, unë ka bu një 3-4 vjet që e ka marrë këtë gradën, në 2-3 vjet diçka e tjera. A kupton, 25 vjet që ban, ka të një 2-3 vjet që merret me mjele, që jërë të mjel 200 dele. Muaj, fort, 200 dele i mjel, për 3-4 orë. Pa pra, ja di se përse i kërëm qiri, se po pse hera para kam, ju do një që ta përse. Po na bëni një like, o burr, ju vën si me net me bo matrapazllishen, po një like, o burr. Ato putanat mbyth varikari, po marrë mend na populli, populli do t'i qish ropt, o Bekim Kari, populli do kar, populli do kar e gënjeshtra, do t'i arrash kari e topet ja fush mbyth. Populli është do kar, do rracqira si puna jote, do mashtrusa, o kurv. Populli shqiptar është i qish ropt, që tori e burri mirë, është i qish putanën. Respekte për shqiptar, ja ngriu tani, o të qifsha fisin, o varreze karit. Populli shqiptar që tori e burri mirë, do t'i qish kurva të mbyth, more veshëve. Ti ore tot shkukne, qa më rri ashtu si vari kars. Ti ore tot shkari. Kur Kosti, Delja, të dy janë në mal. Kosti me Delja doli në për mal. Rëpqirë të kam lo pa fjallë, sikur kam me dalë, unë e dishi që kam me dalë, se s'ka ku me shkoj, ja kam Delja, se pa ta përdhunu. Pa kesh se Kosti Delja në përdhunu, ja shirop të deqinëroj, e there, bëj copa copa, ja shkatroj, e qoj e shes në për pasar, unë Delës pra se me shiti fus në kar. Të jam në maj. Tani dëgjo Mega Kostin, ti e, ti toç kukle, dëgjo Mega Kostin, Mega Kosti do bëjë kafe. Kurse ti si, e, ti si cop toç kar mik që je, se ti je mik, po je toç mik, je cop kari mik i Mega Kostit, do presësh këtu, o kurv, o varrez. Si si po fle kurva re, o ta qift, gjumi fisin ta qift. Falu përpara kësaj këtu, o kurv, falu. Falu, e, falu përpara Mega Kosit. Ja të vdekje jam më kanë. Falu këtu atë qifsha fisin. Ja ka vjellë e Fendikos, ja ka vjellë. O ju ndjek se te ke baromës, ua fuça, ua fuça, ua fuça, ua fuça llapën në pith. Para delës. Ua fuça llapën mu në byth juve kurva te ke baromës. Gjithë delëve. Me ashtu i po delës, ne? I po Ua fuça, ua fuça kari mu në byth. Le të leke beroma se bythën tuaj e qi Mega Kosti bythën tuaj. E qi byth. Me këtë të fol me delën? Kosi me delën di qira, të mori delën e përdhunoj e të qëndëroj, edhe ja çoj pronarit, edhe pronari nuk e pagoj, edhe nuk e ka pagu se gjitha delet që ka pas te garazhti i kanë mungu, gjitha nuk e ka kthy mrapsh, ju tërbu pronari, ja ka majt rrogën, nuk ja ka thonë gjitha, ka 6 muj që nuk ja jep rrogën, i ka ik truni kostit, na për mal, na për mal deri dje, ja ka fal, po tani mjel, su gatrova, i mjel. I mjel delet, i kalon çobanin, u bonami, kepe kampioni direkt, nuk nuk e shpia jo nga mikrofoni, njoni, ja shiu njoni, njonin, ky njoni tjetër që u shinole ka emri Kosti, ose Kostaqi, ose Konstantini, jo kari tim, ja shkërrefsha familin, ja fuqa deles karin mun në vrim. Ja shiva delet, ja shiva Fendikon, ja shiva grun e Fendikos, ja kap ja laparos, ja bëj si marangos, Ta shkërdhefsha familjen se tu vdek për pjellë ore pshirë se t'je me vjell T'je me vjell kur qof ta shkërdhefsha grun Shyqyr që s'ke gru se ta kishim shkapërthy Ta kishim pru këtu në Itali Me tushi me karat bardhe dhe karat zi me dhe dhe kari Vetëm ti djele Haj makarona Ditën tjetër nuk me jep e fetikoje se na ka shajt nga nona Vetëm ti djele Haj makarona Nuk na jep ditët e javës tjera Se na ka thonë kosti rri me barbona Kosti të luftu Delet na për mal I ka qu me i kullot I ka qi rob ka dal shu Si si bo kot O kost na meke me lot O kosta shi Kepja o ilaçi Ilaçi kostit Ilaçi deleve Qifsha delet Prit ta vej bitin tim, bitin tim. Kjo është bit për për pidha, për për delet e kostit. Ja ko biti kostaqit. Sorprendili con un messaggio speciale. Oggi con Kinder Sorpresa regali le parole che emozionano di più. Scegli il tuo messaggio e dillo con Kinder Sorpresa.